Të mbetemi tek çështje të nxehta të cilat lidhen me drejtësinë, do të bashkëbisedojmë me zotin Spartak Ngjela. Përshëndetje. Mirëditën. Faleminderit avokat që je sërish me ne. A keni ju një pikpamjen tuaj sa i takon kësaj çështje që është bërë ka marrë vëmendje çështja e Metës në Kafaz dhe mënyra se si ai është shfaqur fizikisht? Përse duhet që të jetë në Kafazin e Xhamt? Si e keni parë? Zonjë, këto janë çështje të procedurës. Mua do më pyesni kur vendoset xhami, mbrojtësja prej xhami. Nuk është Kafazi ai. Por janë të dhënat e shërbimeve që njoftojnë se mund të ketë përplasje për ta marrë në aratisje. Unë nuk e di që ndodh me Metën, unë di sepse mbahet Kafazi. Kafazi mbahet për dy arsye. Ai që thoni ju Kafaz, ajo është masiv i Xham. Mbahet për dy arsye, ose në qoftë se ai është njeri i rëndësishëm dhe kanë frikë se e godasin, atentat, ose është njeri i fuqishëm dhe mund të aratiset. Jo vetëm, po me ndihmën e ekipeve që ka. Këto janë dy arsyet, zonjë. Kush? Tani cila është këtu i zgjidheni ju. E kuptova, po. Ju si avokat, nëse do ishte në mbrojtje të Metës, do të ishte pamundur që të komunikonit me të. A shkelje kjo? Nuk të kuptova. Xhami, ose Kafazi që i them unë, e pamundson komunikimin me avokatin. A shkelje kjo? Ja. Ja, po tje se ndalon komunikimin me avokatin në shkelje, po nuk ndalon. Ka komunikim kështu me valë, radio e pa. Me mikrofon. Po si ishte mundur që dhe Helsinki ka reaguar dhe nuk e quan të drejtë mënyrën se si po trajtohet? Ai Helsinki ka është kundër Xhamit, Kafazit, që thoni ju, apo jo? Po, ka vërejtur dhe diçka tjetër, mungesën e energjisë elektrike për një muaj në ambientet ku ai mbahet. Zonjë, do të kemi parasysh një gjë që SPAK-u nuk e drejtojmë ne. Jo. E drejtojnë ndërkombëtarët. Se ata e paguajnë. Se është shpenziv shumë i madh. Ata na i kanë marrë për sipër. Presidenti Amerikan ishte ai që deklaroi që ne do t'ja heqim korrupsionin në Shqipërisë dhe ngritën SPAK-un. SPAK-u financohet nga ata. Ikni shikoni, jeni gazetar. Atje e pinë kafen ata ekspertët ndërkombëtar. Ata nuk e drejtojnë politikisht, ata i japin instruksione profesional. Po, mbajtja e Ilir Metës është në varësi të drejtorisë së burgjeve dhe të Ministrisë së Drejtësisë, nuk është çështje SPAK-u, thon avokatët të mbrojtës të Ilir Metës. SPAK-u ka hetimet, mënyra se si trajtohet është çështje e protokolleve që i ndjekin dhe që i gjykon drejtoria e burgjeve. Po citoj gjithmonë mbrojtjen e Metës, ë? Po nuk më kuptua që thash. Ndoshta. Dëgjojeni me vëmendje. Ja, dhe njëherë, po. Janë ekspertët amerikanë në SPAK, SPAK do të thotë gjithë gjykatat. Gjykat prokuroria SPAK-u, s'është çdo të thotë SPAK. Është gjykata dhe prokuroria. Dhe ikni shikoni sa atje e ka një ekspert amerikan, ka gjithë unë para një muaj gjysmë tani, nuk e di pas e kanë ikur, po atje kanë një vit ata që. Zonjë, në perëndim, në qytetrimin perëndimor, ai që të paguan, ai të kontrollon. Ka marrë fund kjo. Deri para një muaj, po them që kam unë të dhënat e mia, se atje vete në përgjigje nuk i ka paguar Shqipëria ato. Kanë rrogat larta ata.
Tani se që ka ndodhur tani, ju janë një gazetari, i zgjidheni. Unë ju dhash në dorë skemën. Tjetër kishit? Po kam. Qa rreziku ka Ilir Meta që trajtohet si kriminal? Ju përmendët standardin, pra mënyra se si funksionon arratisje, ose çfarë mund të bëjnë të tjerë, rrezikshmëria që paraqet. Është Ilir Meta... Unë ja u thash arsyen e të drejtës perëndimore. Tani duhet kuptojni që SPAK-un e drejta perëndimore e drejton. Deri para një muaji nuk e di sot, por ata janë ende. Nuk e drejtojnë ashtu politikisht, por janë ekspertët e tyre në funksion të drejtësisë, domethënë të shkencës së drejtësisë, dhe janë edhe pagesat që i bëjnë përmjet buxhetit shtetit. Më shumë se kaq çfarë të them. A mund të ndodhë, zotin Gjela, që në 2026 të trajtohesh në qeli, pa irosje, pa drita, në kushte që ata thonë gjyq politik, pra e faturojnë një gjyq politik, a mund të ndodhë në një Shqipëri e cila... Kush e ka njoftuar lajmin që ai trajtohet ashtu? Helsinki, Komiteti Helsinkit e kishte, përveç avokatëve, po unë po i referohem Komitetit Helsinkit, avokatit popullit. Që thonë që trajtohet keq? Po, që nuk ka drita, nuk e lejojnë të ajroset, bën vetëm 4 takime në muaj si kanë rregullat. Dhe pamja, tregon pamja Ilir Metës këto lloj vuajtjesh, përsa ai nuk i ka artikuluar, po sa ne shohim. Zonjë ka një rregull në procedurë. Avokatët e tij duhet të drejtojnë gjykatës kushtetuese, opinionin ndërkombëtar. S'kam dëgjuar gjëra të tilla. Çfarë ndodh, nuk e di. A më kuptoni? Po, dakord jam. Nuk ka mundësi, mendimi im, nuk ka mundësi që shteti shqiptar të ketë degraduar deri këtu, do flas për prokurorin, që prokuroria speciale ka degraduar deri këtu, sa keq trajton një të pandër. Nuk e drejtojmë ne SPAK-un zonë. Dëgjoni që themi gjë. Po. Mos ngatroni të vërtetën me mbrojtjen avokatesë. Jo. Ka një gjë, avokatët janë treguar shumë të kujdesshëm me SPAK-un. Ata kërkesat, avokatët janë treguar dhe thonë kjo nuk është çështje SPAK-u. SPAK-u të bëj hetimet. Avokatët thonë që drejtoria e burgjeve, Ministria e Drejtësisë, politika, mos ta trajtojë ashtu. Po s'ka rëndësi më do të drejtojë një gjykate. Ka marrë vonë, do të drejtojnë gjykatës, ose në qoftë se ka shkelje ligji penal, do të drejtojnë prokurorisë posaçme. Marrë vonë? Zonjë, e di si flitet nga gazetari shqiptare jashtë përgjegjësisë. Në qoftë se këto janë të vërteta, e di kush e ka përgjegjësinë. E ka ajo që e drejton. Është vepër penale. Dhe veprën penale duhet ta denoncojnë në SPAK. Zonjë, unë i kam parë politikanët, po flas për këtë rast. Po. Të parë politikanët, mos përmend emra, denoncojnë krime në media, por nuk shkojnë denoncimin në SPAK. E di ç'ndodh? E di pse ndodh kjo? Se është kallëzimi i rrem. Po media ku ta di është i rrem apo është i sakt? Jo, media. Ai që është me ligjin zonjë. Në momentet që unë kam shkel ligjin, kam shkelur ligjin, më denoncon në prokurorin speciale. Çfarë? Po, edhe ka ndodhur, kurse në media mund të thuash ç'të duash. Jo, ka një gjë, avokat. Thua ç'të duash duke e cituar, se nëse unë them deputeti i Partisë Demokratike emër mbi emër, ka kosto kjo.
Ka kosto? Ja, unë flas për jo në konceptin e medias, në konceptin e atyre që përdorin median. Po këta e din që kanë edhe kanë dhe moral, se politika ka dhe moral, besoj, apo këtu s'ka më moral, ka ikur morali në politikë. Jo, po të flasësh në mënyrë teorike për politikën, në raport me moralin, është temë shumë e zgjeruar. Në një herë tjetër, e qartë, tani pritë të bëjt një pyetje e drejt, me drejt, e pranoj, se hymë çështje tjera. Avokat, po, kë ka pas sot Ilir Meta që mund përbëj rrezik? Ka njerëz që realisht do duan që ta nxjerrin nga aty përveç betejave ligjore? Çfarë rreziku ka Ilir Meta sot pa pushtet politik? Po s'paku çfarë intereson që ta fusi në një strukturë e hekuri? Po se ka fut s'paku? Mirë është pyetja jote. Po i vëm një barazim edhe nxjerrim pyetjen tjetër, kthehet në ekuacion. Çfarë intereson asaj? Spakut që ta mbajnë kafaz hekuri? Për ta thyer? Ja. E para kjo. E dyta, çdo shkelje juridike që i bëhet një panteori, i duhet të drejtohet gjykatës ose prokurorisë speciale. Media nuk të ndihmon tot. Po, çfarë problemi ka avokat nëse Ilir Meta, Erion Veliaj, Arbena Metaj, se kështë kërkuar së fundmi, kërkojnë që proceset e tyre të zhvillojnë live, të jepen, pra të kenë kontakt me publik, të kemi mundësi në akses, që t'i ndjekim. Po, për Metën, për shumë, GKK-ja e ka refuzuar që t'jetë publik. Si e sheh këtë? Ata e din, zonjë djere dhe të mige. Ka një raport shumë të rëndësishëm midis të arrestuarit dhe provave. Çdo mas që merr pushteti gjykësor është në funksion provës. Edhe arresti. Pse? Sepse një njeri i fuqishëm prish provat. Ç'fuqi ka Ilir Meta? Dhe çfarë fiton me këtë? Prit, një minutë, dhe çfarë fiton me këtë? Pafajësinë. Po. Më kuptuat, arresti zonjë është mas që merret në funksion të procesit të provuarit. Dhe këtë e thanë për Veliaj, po Meta ku qëndron këtu, se Veliaj ishte në pushtet, po Meta ku qëndron këtu, çfarë pushteti ka Ilir Meta sot? Po ku e di? Nuk e di cila është arsyeja, zonë. E kuptoj. Mbani mend atë që thash, spaku nuk e drejtojmë ne në kuptimin profesional. E kuptova. Edhe unë i besoj. Se ka ndodhur ndonjë gjë, është gazetaria që të vetë na investigoj. Avokat, edhe një moment tjetër, me qenë se jemi të kurse si trajtohen, ku mbahen të burgosë e politika, sigurisht, se nuk është vetëm Meta, Velia, e të tjerë, që shprehen që nuk duan të qëndrojnë pra pas hekurave dhe kërkojnë lehtësira me drejtën e tyre për të ndjekur juridikisht. Po si e ke parë këtë deklaratën e Olz Dados kur tha për Veliajnë se ambientet e GKK-s janë si hotel me pesyje? Gazetaria do të vetë verifikoj. Unë do vetë ta verifikoj. Ja, po unë se pranoj avokat që ti se ke një mendim për këtë. Ka rregullën demokraci, zonë. Shtetin që të mos bjerë në diktaturë e mban forca e lirisë shtypit. Dhe medias. Në qoftë se s'ka lirisë shtypit dhe media, ka diktaturë. Në qoftë se ka diktaturë, ka lirisë shtypit dhe media, dhe liria shtypit dhe media hesht, është o e trembur o e blerë. Ka të tjera zonjë, kjo është aksioma. Të pyes diçka që ka lidhje me Metën dhe Partinë Demokratike për është politike. Ilir Meta i ka bërë thirrje qytetarëve dhe simpatizantëve dhe deputetëve të tij që ta mbështesin. U pa që ta mbështesin në këtë dalje tek seanca po flas. Partia Demokratike nuk ishte pjesa të ditë, por pati një reagim brapa, as në foltore nuk e përmendi
si çështja nuk e ngriti Sali Berisha, por një ditë më pas pati një reagim. Si e shikon si qasje politike mes dy aleatëve, pra Partisë së Lirisë së Ilir Metës dhe Sali Berishës, po dhe dy miqve, se ata janë dhe miq, ndër të tjerë përveç se janë bashkëpunëtor politik. Pse ky reagim i vakët, nëse mund ta konsiderojmë kështu se kështu është konsideruar, edhe nga vetë anëtarët e Partisë Lirisë, ndaj Ilir Metës, pse nuk ishin deputetët atje për ta mbështetur, sikurse kishte kërkuar Ilir Meta? Ishte droj, jo frikë. Drojë. Drojë, jo, se dëgjova, patjetër, po se dëgjova, po. Se e the dhe në mënyrë artistike. Po, drojë. Ka një ndrojë. Pse? Po nuk është faku organ aq i thjeshtë sa mund të mendohet. E para kjo. Pastaj, të tërë ata që ngrihen, që duhet të ngrihen, si që thonë ju, kam këtë pyetje. Kanë shkelur ndonjë gjë me këmbën e tyre? Ligjin flas. Më kuptoni, edhe një herë zonjë nuk e drejtojmë në shpakun. Në kuptimin profesional, jo politik. Dhe nuk e shikon që të gjithë kanë droj ndaj shpakut? Berisha jo, Berisha dele thotë 1001 zezat, kur ka atë detyrim paraqitjen atje, i vë edhe emra kriminalësh, bandash, se pas ka frikë për Ilir Metën. Po dale më, Berisha në mbron ligji, nuk e dini ligjin, po je i pandehur zonjë, në bazë të procedurave demokratike perëndimore dhe shqiptare, mbroj si të kesh qef. Atakon këtë duash dhe nuk bën vepra penale. U bindo tani. Se është i pandehur, edhe njëherë. Po je i pandehur, ke të drejtat e tua maksimale. Unë ja u kam dhënë. Unë si kam mjet, po kështu ka gjithë perëndimin. Është i pandehur. Ai do mbrohet me gjitha mjetet, jo me dhunë, kuptohemi. Flasim për mendojmë dhe po arsyetojmë për fjalën. Pa. Po të pyes për diçka tjetër që na çon tek Partia Socialiste. Se dua përveç anës juridike, dua edhe një mendim tuaj në sa i takon këtyre zhvillimeve, se është konsideruar i rëndësishëm qëndrimi i Spiropaalit. Çfarë është për ju reagimi i zonjës Spiropali? A është ajo e vetme apo bëhet lëvizje në kërcënim të Edi Ramës, avokat? Ajo është një personalitet që është në politik, që ka qenë pjesë ose antare e Partisë Socialiste, apo jo. Dhe ajo kërkon tani ky është mendimi im. Ajo kërkon identifikimin e ri politik të saj, duke goditur kryeministrin. Morë fund. Kjo është e vërteta. Tani, pyetja bëhet, a fiton apo humbet me këtë? Do presim kohën. Ajo që e ka bërë, ka dy arsye. Po. Ose ka i në konflikt, ose ka konflikt të brendshëm me Ramën në funksion të karrierës saj politike, ose arsye tjera, ose arsye tjetër është që kërkon të riformuloj ose të formoj personalitetin e saj në opinionin publik. Nuk është gjë e vogël të biesh të godasësh kryeministrin zonjë. Do ta lejoj thua këtë kryeministre? E analizojmë, sa i e di, po e analizojmë me sjelljen që na ka treguar deri tani. Në qoftë se godet zonjën që e ka goditur, e di kush fiton? Spiropali. Unë njoj historinë në funksion të së drejtës, drejtësisë. Në opinionin publik botror, po dhe këtu opinioni ynë tani është opinion perëndimor, europian. E kanë favor Spiropali. Dhe jo Rama. Nuk e di ç'do bëj. Flas në funksion të kohës zonjë. Jo të imediatës.
se imediatja ndryshon. Imediatja është segment shumë i shkurtër në politikë. Por ardhmja është e rëndë. Nuk dihet se si precipitojnë ngjarjet. A mundet Elisa Spiropali të kthehet në lëvizjen tek socialistët, duke qenë se e kemi analizuar si një parti që nuk ka zëra kundër, nuk ka debat, nuk ka diskutim, deputetët ankohen për drejtorët, e pam këtë me drejtoreshën e kadastrit, kur Rama nuk i la që deputetët të shprehin shqetësimet në bazë të referencave në zonat e tyre, rrezikon në bazë të klime. Zonë po më fusni në një hulli, se jemi në politikë. E pra? Ku e di unë që nuk ka një marrëveshje me disa Ramës dhe Spiropalit që të krijojnë involvtëri politik në opinionin publik? Si mund ta përjashtoj këtë? Jo, jemi në politikë. Interesante. A kupton? Jemi në politikë. Mund të ketë 4 arsye tjera, po pse të zgjatemi? Pra, për faktin që jemi në politikë, duhet jemi të matur. Se kjo është politika. Politika zonjë nuk ka lidhje me të vërtetën. Shpesh i vjen rrotull të vërtetës. Por mendjet e shkathta e kuptojnë. Si i vjen rrotull të vërtetës? Me atë që në politikë, në analitikën kundër politikës është shkruar demagogji. Tani ku ta di unë? 72 janë demagogji, apo janë në fakt të së vërtetës? Zgjidhmani. Dakor? E di kur të marrin përgjigjen këtë? Ja lëm kohës. Jo, kur të bëjnë një mbledhje dhe ta përjashtojmë, siç edhe mund ta përjashtoj se s'është në rregull. Tjetër gjë. Deri tani është unë këtë arsye kam. E kuptoj. Çështja nuk është shumë e qartë. Atëre për ta thënë më shkoqur, është lojë politike apo është akt i vërtet politik? Kualjon? Duan dhe ca prova që unë t'jap mendimin tim. Kuptoj. Avokat, po në analizën tënde dhe në mënyrën se si ti e një politikë, në është bë roli i deputetit duke forcuar kryetarët, pra, çfarë ndodhi në Partinë Socialiste? Ne pam si i bëri listat, nuk është se ishin konsultuar, pam dhe pa kënaqësit, po të gjithë aty në rresht u bën pjesë, u futën në parlament e të tjerë. Pam imazhin e kryeministrit tek zgjedhjet vendore dhe jo të kryetarëve të bashkisë, pra që zakonisht është pushtet tjetër që ti shkon edhe me ata do ta kesh qeveristi. Jo thonë që është pushteti kryeministrit. Po pra, a kemi shkuar drejt kësaj? Dale, po i zonjë. Analitika e lartë ka thënë për këtë lloj politike, gjarë për i ka vetëm një kokë. U kuptuam. Dakor, a i shërben demokracisë në vend? Kjo është politike lloji të vet. Nuk është kundër kushtetutës, po mund të jetë kundër moralit politik, në kuptimin e debatit e tjera. Por nuk kemi se si e largojmë atë pushtetin e njëshit e kryeministit, i cili është dhe kryetar partie. Jo, dakord jam unë, po këtu Berisha njëjtën gjë, Rama njëjtën gjë, ideja është tek demokracia. Po Berisha, ku ka pushtet Berisha? Ku ka pushtet Berisha? Brenda partisë vetë. Pushteti brenda radhëve të vetë. Brenda partisë vetë ka më i zonjë, po është çështja sa e ka audiencën. Atë do ma thoni ju. Jo, e thonë numrat, zgjedhjet e fundit. Kë ka audiencë të madhe. Gjithmonë, përse ashtu ka qenë. Po, si, që s'flet askush përveç kryetarit? Duhet jemi realist, unë nuk jam me ta, as me njërin, as me tjetrin. Por nuk mund t'i bishnoj të vërtetës. Po, s'ka qenë pësëja, avokat, s'ka qenë pësëja gjithmonë kështu, ku s'flet askush. U bë një kapërcim. Ka 83 deputet zonë. Po mirë. Prit s'ka mbaruar. Edhe 1 ose 2 bën 2 të tretat. Me 2 të tretat, ajo parti ndryshon dhe kushtetutën po doj. Pa është shëndetshme kjo, për popullin, për qeverisë. Dhe pushtetin absolut, dale më 1 minutë, pushtetin absolut nuk e kam dhënë unë, as ju, ja ka dhënë popullin.
E kuptoni, kjo është demokracia. Demokracia është numuri në parlament. Ajo për 2 deputet bën 2/3. Me 2/3 jo që rregullon ligjet si doj, po ndron dhe kushtetutën. Atëherë kjo nuk po ndodh. Dhe nuk besoj se do të ndodh, po unë po ta them cila është forca e majorancës së sotme. E shpjegova juridikisht se cila është forca e majorancës së sotme me 2/3, gati 2/3 e parlamentit. Është interesante kjo biseda me background politik, edhe pse unë avokat nuk bie dakord për gjithë këtë pushtet, pavarësisht se ja ka thënë populli, dhe diçka duhet korrigjohet, qoftë edhe nga alternativat, nga opozitat, sepse... Përse, nuk e kishe fjalën për kryeministrin? Jo, shiko, mund t'jetë, sot është Rama, është PS-ja, nesër mund t'jetë një subjekt tjetër, po, tani... Qëllimi yt ku ishte? Pyetja. Pra, ideja është që ne, nuk ishte pyetje, konstatim që ne të bëjmë një bisedë tjetër, të flasim politikisht, është interesante thash qasja, edhe pse s'bjem, kjo ishte ideja. Tani avokat, çfarë po lexon së fundmi ta mbyll kështu, meqense se ke qef edhe këtë pjesën e librit, edhe na i vjen her pas here. Tani, kujt do t'ja sugjeroj? Më duhet për evolucionin e stilit tim. Oh. Që do është thot? Pitagora, e? Që do thot, jo, kjo, atë po, evolucionin në që aspekt. Urdo dhe njerëz për tjela. Jo, thatë, më duhet për evolucionin e stilit tim, apo jo, kështu më shprehem. Po, në rregull. Zonjë stili është mobilitet, stili i individit, duhet jetë mobilitet permanent. Në funksion, i individit që del në opinionin publik. Po, s'duhet ndalë. Pyetja ime është, më ke ndjekur, e kam unë këtë, jam brenda konceptit të mobilitetit permanent, dhe më thënë të ndryshimit të vazhdueshëm, të stilit edhe të fjalëve të mia, ku di unë ju e dini. Jo, unë mendoj që krizë. Jo, unë mendoj që s'ndalesh asnjëherë dhe është model për tu ndjekur. Faleminderit. Faleminderit avokat, kënaqësi si gjithmonë. Komunikim. Mirupafshim, shihemi. Ditë mbarë. Kalofshi mirë.